Amarildo Hoxhallari, 34 vjeç, ka humbur jetën në spitalin e traumës pas 4 plagëve me thikë, 2 në gjoks dhe 2 në këmbë, që mori nga 25 vjeçari Darmend Keli. Ngjarja e ndodhur në zonën e Astirit në Tiranë pas ditën e të dielës rreth orës 18:45. Shkaki i vrasjes është bërë viktima që ka ngacmuar partnerin e 25 vjeçarit Keli. Sipas dëshmitarve mësohet se viktima po udhëtonte me motor kur ka ngacmuar vajzën që po ecte në këtë rrugë në zonën e Astirit. Dëshmitarët thonë se autori, Darmend Keli, e ka parë dhe ka kthyer menjëherë mjetin tip Range Rover që shihet në skenën e krimit. Në këto pamje duket se mjeti Range ka përplasur motorin, ka dalë dhe ka kapur Hoxhallarin e më pas se ka qelluar 4 herë me thikë. Sipas dëshmitarve të bizneseve pranë vendit të ngjarjeve, nuk ka patur konflikt fizik dhe as debate me tone të larta, vetëm papritur kanë parë 34 vjeçarin të mbuluar me gjak. Efektivët e komisariatit nr. 4 kanë arritur të arrestojnë autorin Darmend Keli, ndërsa viktima Amarildo Hoxhallari rezulton një person me precedent teksa në 2015-ën, së bashku me Aurel Hoxhallarin, organizua një atentat ndaj Pajtim Serianit, i njohur si Miku i Shullazit në zonën e rrugës së Kavajës. Në atentatin e 5 janar 2015 mbeti i plagosur një efektiv policie Roland Meta, që ishte në tavolinë me Pajtim Serianin, po ashtu i plagosur. I vdekur mbeti Artur Bazi, që ishte atentatori. Kushëriri Amarildos, Aurel Hoxhallari, me të cilin organizoi atentatin ndaj Mikut të Shullazit, sot është i dënuar për jetë, pasi në 2018 organizoi vrasjen e Devi Kasmit, duke paguar shtetasin grek Eftimiu Eftimius.